Biznesat me faso nuk kanë përfituar asgjë deri tani nga asedhe shtetërore që atyre u janë premtuar se do të jepen me 1 euro për metër katror. Kreu i dhomës së prodhuesve me fason Gjergjika deklaron para një raport se ata janë njohur nga mediat me objektet që do të vijnë në dispozicion, por ende nuk kanë marrë asnjë njoftim zyrtar nga shteti. Gjika shton se është e nevojshme që këto objekte të jenë pranë zonave të banuara dhe të pajisura me infrastrukturë. Deri në këtë moment që ne po flasim, ne nuk kemi asnjë njoftim zyrtar apo një CD zyrtare apo një material zyrtar që të paraqesi ku janë, si janë. Në momentin që ne do ta disponojmë, sepse na është premtuar që do na jepet, po s'na është dhënë, në momentin që ta disponojmë, ne mund të japim në interpretimin tonë. Aludojmë që do jenë vende të cilat, si që kemi bërë dhe në bisedimet, vende të cilat kanë mundësi që të zhvillohet ky. Në kuptoj këtu të kenë dhe infrastrukturën përkatëse, të kenë edhe afërsinë me qendrat e banuara, elementë të cilët janë të domosdoshëm në specifikën e industrisë sonë. Kreu i dhomës së fasonëve shpreh shqetësimin për trembjen e investitorëve të huaj që ngurojnë të investojnë për shkak të ndryshimit të shpeshtë të taksave. Investitorët e huaj duan siguri, duan qëndrueshmëri, jo vetëm në nivel politik, ajo tashmë është realizuar, po flitet në nivel ekonomik. Veprimet doganore tashmë, ndryshe nga çdo vend i Bashkimit Evropian e më gjerë, ndahen në dy tarifa. Tarifa që i paguan shteti dhe tarifa që i paguan privati. Nuk ka vend bot që operacionet doganore ti paguaj privati. Kontrolli doganor është ekskluziv pron e shtetit. Ne do paguajmë ekstra. Dhe kjo është e papranueshme. Gjika ka thënë më tej se shpresa e fasonëve është tek zbatimi i paketës me kërkesa drejtuar qeverisë, për zgjidhjen në së cilës është duke lobuar edhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Grupi parlamentar i LSI-s ka bërë një lobim, është lobimi i parë politiko-ekonomik në Shqipëri me grup të interesit. Ne kemi ndier gjatë kësaj periudhe tremujore një dëshirë, jo vetëm nga deputetët, por edhe nga qeveria, një dëshirë për të marrë një grup masash në mënyrë të tillë që kjo industri jo vetëm të konsiderohet si një industri e privilegjuar. Vendet e rajonit e kanë thyer tashmë këtë sektor në parajs ekonomike. Industria me fason në vend llogaritet sektori që ka të punësuar numrin më të madh të individëve me mbi 100.000 punonjës, që prej fillimit të këtij viti përfaqësuesit e këtij sektori kanë kërkuar nga shteti zbatimin e disa masave lehtësuese ndaj tyre.